Ne si femra nuk paraja kemi nevojën burrave, por ama, një herë të vetme, që japim një detyrë, po bëjeni mërsi është për të bërë, një si këtu. U, zemër. Në shpirt. Kisha i zbuci robave që doje? Po atë thash të përqëndruar, mor. Për kokë të fëmijëve mi përqëndruar, kam gjysë morë e pori, po e shikoj kështu super i përqëndruar. Bëllës kaloj dhe një shok më foli në vruzë, që kemi si e përshoj thash të mi përqëndruar. Bëllë dhe se më të lëndis, atë thash dua të përqëndruar. Po i përqëndruar, mos i kam neqë syrë një sekundë. E kam rojtë, që shikoj e kemi pjedhur ne. Sy që të pucasi, nuk e shef që është për ngjyra? Ik, zhduku shpejt. Ku ti shampo floku shpejt? Shampo sjedo. Shpejt, urgjent. Sjedo. Kundra zboktit, urgjente dhe mos. Kundra zboktit. Po, për zboktin që më ke në kokë shpejt, mos u vono vetë. Zboktin tim, ma për zboktin tënd tash. Të tëndin. Mirë. Urgjent mos u vono, urgjent. Përshëndetje. Përshëndetje, zonja Shpar. Më thuaj. Falni, çfarë bën kjo shampo? Rrit volumin. Okej. Okay. Çfarë bën kjo shampo këtu? Rrit volumin. Çfarë bën kjo shampo këtu? Rrit çik volumin. Çfarë bën kjo shampo këtu? Po rrit volumin, o zotri. Qëfar bën kjo shampo këtu? Rrit volumin e flokëve. Kjo shampo rrit... A, kuptoa, sa më thashtë e punë, thoshe mund, falë. Kush është për zboksin? Aji ati në cepë. Okej, okay, faleminderit. Faleminderit. Falemi... Asnjë gjë, të lutem, kur të duash.